mirë, po një vëndet i tillë mund ngoj, pastaj shpërtheja situata me ministrat e ti, me ministrat e ti dhe brenda koalicionit, që rëtë mund të nëmbo që unë të jemë maj kujteshëm, që në asë një rëthonë të mos ketë në interpretim politik. A e një koordinuar me Zotin Veliu? Unë nuk koordinohëm me askë për qështje të caktuara, por në të njëtë në kohë kom obligim të dëgjoj gjdo opinion të se cilit lider politik, edhe qëshëri civile, edhe të medjave, edhe të botës e biznesit. Në rastin konkret me Zotin Veliu, sa ishte minister? Unë në rastin konkret me Zotin minister, vetëm në mbledhë në këshilë si ujtë komtare jem takuar. Ku keni qenë me gjithë të tjere? Ku kemi qenë me të gjithë të tjere, prandaj gjithë ka që është diskutuar nga ona ime, edhe nga ona ministrit, edhe kryeministrit, është shumë transparente, anim se dikush i ka zhduk ato atë transkript, po së zhduk të transkripti? Është kërkuar që të dëgjohet në kuvend, pasta ju e dini që është theksuar se nuk e gjithë të transkripti. I mbledhjes së sigurisë? I mbledhjes e këshilit e sigurisë komtare dhe po më besoj që një ditë do të bëhet publik. Dhe qëllimshëm është fshehur, po thonë ju? Unë nuk dhe i shërej me prejudiku, por natyrisht se dikujt nuk i konvenon që ai transkripte të publikohet për opinionin publik.